Përshëndetje. Ja. Dua të prezantoj një ushtrim që ka të bëjë me renditjen e një vektori në mënyrë rritës ose zbritës. Pra nëse juve ju jepet një vektor, pra ai mund të jetë thjesht i prezantuar si vektor ose mund personi mund ta japi nga tastiera, nuk po marr një rast që kur personi jep nga tastiera, pra i jep sasinë, madhësinë e vektorit dhe i jep elementet e tij. Për ta renditur një vektor ka disa lloj mënyra. Atëherë un po marr një mënyrë që quhet bubble sort, pra sortimi sipas një flluske dhe keni parasysh se si do renditen këto. Pra në fillim fare do krahasohet pesa me zeron. Dhe të shkojë zeroa lart. Më pas do krahasohet zeroa me dyshin. Pra zeroa me dyshin. E shikojmë pak. Pra dhe një, rastin e parë do jetë pra 0,5. Pase rastin tjetër do jetë 0. Pra do vi një ishi këtu, lart. Pra keni parasysh që do ecë si kështu. Pra do ecë në këtë lloj forme. Gjithsesi unë do ta shpjegoj në një mënyrë ndryshe, e shikojmë pak. Por përpara se të vëmë te pjesa e zgjidhjes së kësaj, unë thjesht gjithkohës kur nxënësve dua t'ju shpjegoj pjesën e sortimit, i ngacmoj pak me një ushtrim të tillë. Dhe i pyes gjithmonë. Nëse ti ke dy gota me verë, pra njëra është me verë të kuqe dhe tjetra është me verë të bardhë. Dhe ti jepet një situatë e tillë dhe thua kështu. Nëse gota me verë të bardhë ka më shumë se me verë të kuqe, ndërroni vendin midis tyre. Kur them vendin, po flasim për verën, domethënë lëngu i bardhë të vejit e kuqa dhe lëngu i kuq të shkojë tek e bardha. Në këtë moment i lë disa sekonda që ata të mendojnë dhe të japin të mendojnë çfarë të dojnë, pra se si mund ta bëjnë. Dhe nëse ka ndonjë person që e bën këtë gjë, zgjidhja do ishte kështu. Pra zgjidhja jon ishte të që ne të marrim një gotë të tretë. Bosh. Që në fillim fare ne i pyesim. Pra konkretisht, ngjyra e bardhë, pra vera e bardhë, ka më shumë se kuqja? Po. Nëse është e vërtet, gota bosh do marri lëngun e bardhë. E bardha ngeli bosh. E bardha merr të kuqen. E kuqja ngeli bosh. E kuqja merr të gotës që kemi marrë borxh. Okej, okay? E kuptoni si funksion? Do të thonë që në informatik gota ose pjata ose kështu quhen temp. Pra temporan, pra ti mund ta shënosh ose pra vendos një emër çfarë duash, por ne e deklarojmë si temp këtë. Si do funksionojë kjo? Ne, në momentin që do marrim një temp, kemi për të lëvizur me dy lloj cikle. Pra me sipas is dhe sipas jës. Ija do lëvizi nga elementi i parë deri tek elementi i parafundit. Pra vlerat që ajo do marrë do jetë pra do jetë V e 0-s, V e 1-shit dhe V e 2-shit. Jemi dakord, pra cikli i madh do jetë ky. Kurse J-ja ka për të shkuar nga vlerën vektorare ta ketë i plus 1, pra do thotë që e ka do ta ketë gjithmonë më të madhe se 1, pra nëse I-ja do jetë këtu, ai do jetë J-ja do jetë këtë vlerë. Dhe I-ja të shkojë deri tek pra J-ja do marrë vlerën. Pra në rastin tonë që do ketë V e 1-shit, V e 2-shit dhe V e 3-shit. Do thotë që për i të ndryshme, ajo j-ja do jetë gjithmonë një më shumë. Do thotë që i-ja shkon deri tek e para fundit, kurse j-ja shkon deri tek elementi fundit. Okej? Okay? Nëse do dorin ta shprehin më cikël, atëre, me anë të ciklit for, i-ja do shkoj deri tek e para fundit. Okej? Okay? Mirë. Në fakt, këtë do të kishim, j-ja do të ishte e para fundit, pra kjo të shkonte deri tek, okej, okay, në minus 1, po, vazhdoj. Tani, nisim dhe e programoj. Pra, e edhim në block scan. Gjë e para që më duhet të bëj është të deklaroj variablat. Atëre, po deklaroj variablin i dhe në
variablin e tabeles po e deklaroj pak më vonë, atëre po bëj, po marrë si output, jep në barës, dhe po bëj eq endline që ta nën ta marr këtu. Më pas po marr si input nën. Edhe stira. Pra deri më tani ka marr, më ka dal afishimi jep nën dhe eci. Tani pjesa tjetër është të deklaroj tabelën. Atëherë do të deklarojmë tabelën. Po marr një v e tipit vektor dhe mallësia e saj do jetë n. Pra size i saj, mallësia pra n-ja do jetë mallësia e numri i elementëve të tabelës. Të gjithë këtë unë do ta bëj me funksion. Pra çdo input, çdo afishim dhe çdo renditje do ta bëj me tre funksione. Atëherë funksioni i parë që unë po krijoj dhe po e therras, po bëj funksionin. Pra, po klikoj dhe po vendos një emër funksionin. Dhe, e them, input r. Dhe si parametra po vendos, që ai të vendosi vën, presje nën. Pra, ku v-ja do jetë vektori, dhe n-ja do jetë mallësia e vektorit. Okej. Më pas, pasi bëj, shkoj dhe bëj një create function, atëre bëj add. Emrin e funksionit që kemi, emrin e funksionit, si e kishim, pra dhe njërë, si e tham, emrin e funksionit është input r, input r, ku si parametr a i do marri një vektor, përvendos emrin tab, këtej, dhe do marri dhe një size, pra nuk po e vendos v që mos të ngatërohen, dhe këtu po e vendos size. Okej, për return nuk do kthej gjë, sepse ky do jetë një funksion void. Pra nuk ka për të kthyer gjë. I japim okej. Dhe bëjmë done. Pra ky është funksioni jon. Po klikoj dhe më pas po bëj deklaroj variablën. Po deklaroj variablin i. Okej. Dhe tani bëjmë një output ku i themi ju lutem vendos elementët. Okej. Pra ai të vendos elementët. Pra ky thjesht do jetë një output i tij do dalin në ekran. E bëjmë run ta shikojmë, domethënë mos kemi ne gabim. Okej, pra ju lutem vendos elementet. Pra ky këtu u thirr nga funksioni. Atëherë e rregullojmë përsëri funksionin. Pra funksionin inputin. Çfarë na duhet tani? Ne na duhet që me anë të një cikël for, ai të vendosë të gjithë elementet e tabelës. Atëherë marrim forin. Fori do jetë i-a, ku i do vlerën fillestare ka 0 dhe pika përfundimtare pra e fundit do jetë size minus 1. Pra kjo do jetë e fundit. Pra deri ku? Pra nëse size-i është 5, vlera e këto ai do marri do jetë nga 0 deri te 4. Në pjesën këtu, te pjesa e next-it, nisim dhe marrim si input marrim si e kemi shprehur emrin e tabelës, e kemi shprehur tab e kujt, e tabin e is. Lego. Pra, po t'i bëjmë run kësaj, dhe po t'i japim, shikoni, po jap disa numra nga tas tjera, po i merë, lego, por dëshira jonë është që pasi i marim, a i t'na afishoj tabelën. Atëre, shkojmë dhe main-i, dhe kryojmë përsëri një funksion, që dhe ja vendosim emrin, po e vendos emrin output. Pra emrin e vendosën e si të doni ju. Atëre, po e marrë copy këtë i ta kem, nëse në dëna duhet. Ku, përsëri kjo do marri si variabër,
Pra si parametër, më falni, vëm dhe nën. Okay. Ndërkohë shkojmë dhe shtojmë një funksion. Pra ky është funksioni i parë, bëjmë add. Si e kishim emrin funksionit, e kishim kështu. Pra e vendosa copy paste. Bëjmë dhe kësaj i shtojmë një parametër. Atëre, e vendos tab, është e tipit array dhe javim OK. Bëjmë një parametër tjetër që të vendosim përsëri këtu e vendosim size integer po e lëm. Dhe po nuk kthejmë vlerë, pra është void. Po i japim done. Okay. Një të njëjtën gjë bëjmë edhe këtu. Deklarojmë variablin. Variablin 1. I japim një output dhe i themi elementët tanë janë. Okay. Fjalë janë, nuk ka asnjë problem. Dhe këtu tani të afishojmë me anë të ciklit for, pra me for, nisim ia vlerën fillestare ka 0 dhe këtë e kemi size minus 1. Pra kemi ndosur size minus 1. Tani du të bëjmë outputin e saj. Atëre output dhe vendosim në comment themi kështu tabin. Këtu bëra këto, pra edhe vendosa si comment dhe këtu vendos in. Dhe më pas e lidh, pra të gjitha këto janë thjesht, pra lidha komentin me një variabël. Dhe këtu kam përvendosur, ok, dhe këtu kam tabin e is, pra për e shpjegoj edhe njërë. Kjo këtu është një koment, pra këta të shkruaj tabi i is, pra tabi, ia do jetë numëri që do marrja jo si pas ciklit, pjesa këtu është mbyllja e saj dhe këtu është vlera e që do ketë për i përkatë do ketë vlerën, pra si themi afshisa dhe ordinata. Okej, okay, atëherë shikojmë. I bëjmë run. Po marr disa numra nga të tjera. Shikoni, pra elementët tanë, dhe përdo, i kemi këtu. Pra ato që futëm. Po, në shikojmë pak të korrigjojmë këtë këtu, sepse thamë, kjo do ishte deri tek i para fundit thamë, dhe i para fundit është në minus dyshi. Kurse kjo pjesa këtu, është, a i do shkoj, pra deri tek në minus njëshi, pra deri tek i fundit. Okej, okay. Mirë, vazhdojmë. Shkojmë përsëri tek maini dhe thrasim krijojmë një funksion dhe e vendosim sort az vendos kështu. Po e marr copy paste ta kem këtë. Të njëjtën gjë dhe kjo do marrë si parametër çfarë? Do marrim një vektor, pra vend, presje, none. Do të që nëse ti do kesh një tabel tjetër, më vonë, pra nëse ti e ke deklaruar një tabel tjetër tek maini, ti thjesht vendos emrin e tabelës dhe presjen në size-in e saj. Dhe ne po e bëjmë funksionin për të gjitha tabelat dhe për çdo size të tyre. Pra nëse ti vendos një tabel me emrin gjinia, ajo i rendit. Gjinia ndoshta nuk e rendi sepse duhet ta shikoj si string ajo, në fakt po të flasim për numra. Atëre ecim. Emrin e funksionit e kishim kështu, po marrim parametrat. Atëre tham tab, po e marrim të vektor dhe tjetër po deklaroj një size të tipit integer. Dhe po japim OK dhe done. Të njëjtën gjë këtu tani deklarojmë për kujtoni që të deklarimi ne kemi dy variabla, kemi in dhe jel. Atëre, po deklarojmë i presi jel të tipit integer. Dhe më pas, këtu shtojmë, ajde shtojmë edhe pjesën e tempit. Pra tempi ishte ajo gota bosh, pra që do marrë i vlerat. Vazhdojmë. Rindisim dhe bëjmë një output dhe themi vektori
i renditur nga A-ja te Z-ja, pra nga më i vogli te më i madhi, po, e lëmë këtu koment, dhe tani nisim dhe bëjmë ciklet. Nisim tani me ciklin e ma, që do jetë fori, dhe pam ja, do nisi nga vlera fillestare 0, deri tek i parafundit. I parafundit për ne është size minus 2. Hapim për lëmë njësh. Ndërko këtu, cikli i vogël, marim për sëri forin, do jetë jëja, ku jëja do jetë i plus një, pra thamë që jën e kemi i plus një, pra një më shumë se ija, i plus një, dhe ajo të shkoj dherë të size minus një, pra dhe kjo të shkoj dherë në fund. Nëse kjo është të vërtet, pra nëse kjo është të vërtet, atëre nisim, pra kjo se ti e brënda ciklit, nisim me një if. Qëfar dhe thot if i këtu? Dhe thot që kur do lëvizin këto, pra kjo se ti krason këtë me këtë, pra i do dali, pra ne pyesim, v e 0-s është me madhe se v e 1-shit? Pra nëse kjo ndo, do thot që ne do lëvizim vëndet me dy styre, pra v e 1-shit do marrë vlerën e v së 0-s, e do tjera më radhë. Pra, kushti që ne do bëjmë këtu, do jetë i tillë që tabi i is, është më i madh se tabi i j-s. Okay, pra elementi i parë është më i madh se elementi që vjen më pas. Nëse ai është më i madh, ti do t'i rendisësh ato. Ç'a kuptimi ka të rendisësh? Do t'i rendisësh do thotë që nëse ne kemi këtu, pra, nëse këto dy kanë vlera, do thotë që kjo gota do marrë vlerën e njërës prej tyre. Atëherë ne çfarë bëjmë? Atëherë themi që tempi, pra vlerëdhënie, tempi do marri vlerën e tabit të is. Pra, mori vlerën e parë. Qëfar ndodhë në këtë moment? Dhe thot që vlera e parë ngjeri bosh. Ngjela, atre, këtë do marri vlera e parë tani, pra tabi i is. Do marri vlerën e dytë. Vlera e dytë për ne është tabi i is. Tabi i is ngjeli bosh. Atër me që se tabi i is ngjeli bosh, a i do marri tempin. Yes. Marri tempin. Okej. Okay. Pra deri në këtë moment skemi azi. I bëjmë run. I bëjmë run, por ju ne nuk shikojmë akoma asgjë sepse kemi lënë një gjë mangut. Okej. Okay. Pra vektori jon. Çfarë kemi lënë një mangut? Thjesht ne i kemi renditur, por nuk i kemi afishuar ato. Pra për të renditur ato janë renditur. Atëherë çfarë bëj? Thjesht tek maini ne thrasim funksionin output. Pra e thrasim dhe njërë. Pra, si e kemi output? E kemi output. Put, rr, dhe e kemi v plisin n. Dhe bëjmë ok. E shikojmë. 6, po marrë vlera të ndryshme dhe negative. Okej, okay. Ja po marrë kështu. Shikoni tani që ndodhe. Pra i ka renditur. Jemi dakord. Nëse ti në një moment do t'i rendisësh nga më i madhi te i vogli, vetëm thjesht duhet të ndryshosh pjesën e condition. Pra ta bësh jo me madhe, pra jo tabi i is më i madh se tabi i is, por do thuash që tabi i is më i vogël se tabi i is. Atëre, shpresoj ta keni kuptuar, video e radhës do jetë kjo unë të krijoj pjesën e kodit në C++ të gjithës kësaj. Atëre, faleminderit.